Një ditë për para nisjes së edicionit të dytë të Park Festival, parku dhe ke i Vardarit janë kthyer në një lokacion atraktiv. Në pjesën përballë gjimnazit të Gostivarit, tani më është vendosur edhe skenë gjigande në të cilën do të ngjiten emra të mirënjohur të muzikës. Si vjet festivali pësoi ndryshime të vogla për arsye të pandemisë nga COVID-19. Vlora Demiri nga The Park Festival bëri të ditur se do të respektohen të gjitha protokollet mbrojtëse nga përhapja e pandemisë dhe çdo pjesëmarrës tha ajo detyrimisht do të mbajë maskë mbrojtëse. Ndodhemi në hapësirat ku është e paraparë që të mbahet ky edicion. Si që shohim që hapësira është e rrethuar, skena është e vendosur, pritet që të vendosen karike dhe gjithçka që është e paraparë për netat. Këtë e kemi bërë, do me thënë, një ditë para fillojmë përgatitje që të mund organet kompetente që të bëjnë dhe kontrolën e fundit në lidhje me protokollin që është sjell nga ana e tyre. Do me thënë, do të shkur do duat cek pakës protokollin dhe regullat e festivalit, do të janë dy hyrje, do të ketë porta dizinfektuese në se cilën hyrje, do të mate temperatura, do të dizinfektohen duart, do të mbahet distanca, do me thënë është obligushme dhe asesi nuk do të lejohet pra hyrja pa maskë dhe është obligushme maska gjatë kozgjatjes eventeve. Demiri sqaroi se para koncerteve trene e Tradhazi do të ketë edhe program për fëmijë, i cili do të zgjas nga 2 orë artsaj dhe koncertet. Festivali si vje do të hapet me artistët shqiptar Tuna dhe Shpat Deda. Nesër neve fillojmë me natën e parë, fillimisht do të fillojmë me programin pra që është risi i këtij edicioni, ku do të kemi programin për fëmijë që është e paraqitur të mbahet në 3 ditët e festivalit, nga ora 6 deri në orën 8 në mbrëmje. Një program enkas për fëmijë dhe më pastaj në ora 21 do të vazhdojmë me natën e parë ku do të performojnë Tuna dhe bendi i saj dhe Shpat Deda dhe bendi i saj dhe më pastaj do të vazhdojmë me natën tjera, shpresojmë që gjithçka të vazhdojë dhe të kalojë si duhet. Si vjet organizatori Inbox Entertainment, publiku do t'i ofrojë edhe muzikë nga filmat vizatimor, koncerte dhe muzikë elektronike. Në katër netët e festivalit do të kenë mundësi të performojnë edhe artistë të rinj nga vendi e jashtë. Të premten më 4 shtator do të performojnë antarët e Filharmonisë së Maqedonisë dhe gjes artistët nga Magical Orchestra. Ata në dirigjimin e Gjihan Emin do të paraqesin tema nga filmat të njohur vizatimor. Në ditën e tretë të koncertit respektivisht më 5 shtator, koncert do të mbaj grupin Knockout me tëftuar special artistin Igor Gjambazov. Për adhuruesit e muzikës elektronike të dielën më 6 shtator do të organizohet një mbrëmje veçantë, në të cilën do të marrin pjesë Janski, Redon Robi, Fix dhe Flauder. Vitin e kaluar përveç përshtypjeve pozitive për organizimin e festivalit, si dhurat për qytetin mbeti skulptura Tupanisti e artistit Arlind Bajrami. Ndërsa si vjet qyteti do t'i mbetet si dhurat një mural i vizatuar nga artisti Naim Idrizi nga Kumanova, në objektin e vetëm të vendosur përgjatë shëtitores së Vardarit.